Kutay Shikoni është një burimad doktorë që animatorë, që janë në shkullet e tyres, dhe tira jonë të... Dhe tira jonë është që u Shikoni ka shumë persona, edhe në mund të dhe, që janë të shkullet në terapi intensive, kuptoni që ka shumë persona, ka shumë pacientë të shkullet në shkullimin të tyre. Dhe është ka po Shikoni është një adiket, nuk është një që e të njështër, dhe gjithë dita Shikoni të sot e djelë, ora 18 pas dite, dhe të gjithë njështët janë në përës dëtyre, se kur të Shikoni shumë rajnotarë, janë ditre rajnotarë, naturisht unë në kërës dëshëllimit dhe gjithë takti që në dëshëllimit të këtë pacientët. Mos të hedhi barëtën, di unë që bëhet dhe di realitetin që është pranë në shëllimit të këtë.